Welcome to our home. Jeftojmë sot tek shtëpia jonë. Ere. Mbas shumë shtëpisë, kemi gjetur shtëpinë e duhur. Kështu që, sot do t'ju bëjmë home tourin. Jeni me ne. Domi do jetë kameramani. Yes? Mbas shumë kërkimesh, kemi disa lajme para se të tregojmë shtëpinë. Një, nuk kemi më fare tek qyteti ku kemi qenë. Kemi gjetur shtëpinë 600 km, besoj, larg qytetit ku kemi qenë, në Francë. Kemi kaluar në qytet tjetër, gjetëm shtëpinë, shtëpi tamam, dhe më thënë që është për kohë gjatë, pa mobiluar shtëpia, kështu që kemi bërë gjithë mobilimin vetë. Tivanin e kemi marrë në gjurgjimit bashkë që të kombinohet shumë lehtë me pjesën tjetër të shtëpisë. Si që shikoni, arredimi i shtëpisë është me ngjyra neutrale dhe bazike. Kemi marrë tapetin beige dhe tavolinën e kafes, edhe pse nuk pim kafe, kemi marrë bar. Kanë dhe ngrënjë, që kemi tavolinën me dy karike, edhe pse kemi 5 muaj që themi do marrëm karike tjera, nuk kemi marrë, kështu që duhet ta bëjmë. Këtu kemi marrë ke IKEA, kështu që IKEA jo në shumë larë këtu. Anyway, pjesa tjetër është televizori me këndin e televizorit, që kemi vendosur një fireplace shumë të bukur. Gjithashtu, perdet e bardha të thjeshta, sa për të mbushur ambientin, janë në qytet. Kalojmë tek pjesa e kuzhinës. Kemi marrë shtëpinë me qeram. Kuzhina ka qenë pjesë e saj, domethënë ne kemi bërë vetëm furrën dhe frigoriferin. Pjesa tjetër ka qenë këto e bërë. Kuzhina është thjesht një si tip korridori, por që është e mjaftueshme për ne dy që të qëllojmë mjet as rrotull këtu. Është e kompletuar që ka lavamanin shumë të madh, ka pianurën me katër rrethe, sepse kjo shtëpi e vjetër për ju që mani më ka qenë fer. Ku kemi këndin ton pozitimit, ku vendosim të gjithë magnetet në të gjithë qytete kemi shkuar. Of course, Shqipëria. Nuk e vine këtu, po Lefkada në Greqi, Ksamili, Sivota prap në Greqi, Parisi, of course, prap Lefkada në Greqi, Stambolli, Kruja, edhe Tirana, për Tiranën. Por këto janë koleksioni jon i magneteve. Tani, nuk do duket, por kemi një obor të përbashkët e gjithë. Nuk është pallat, po janë është shtëpi e madhe dhe ka shumë dije. Nuk duket obori, por është një obor i vogël me qimento, ku është shumë privat. Do të them vetëm ne kemi pjesën këtu. Gjithashtu përballë kemi një mace. Çoku. Tomi ka imi. Çoku ja kanë vënë, po Tomi ka ai. Ai sa herë del, se nxjerr kështu militar, vjen këne. Ndike domi, se ti se do. Po, para dy netë që kishin lënë jashtë, që kjo më mëndet të shpia për 2 ore dhe e nëzirëm për më jashtë, se përsa ka e i zoti. Pjesë e fundit, në më thënë, nga kjo ana, tu kemi banjën, koma, një quick look të banjës. Banjë, ma. Vaskë, banjë, është me vaskë. Dhe pjesa e tualeteve, shumica e shpive të vjetra franceze, kanë tualetet edhe banjot veç e veç. Tu kemi dhe pasion e bukur. Edhe këtu pasion e bukur. Pikim dritat se. Tu nga thonë të mami, mos nezni dritat, nuk në gjofshim në. Por, ta shi që pa bun vetë e dritëzitetin dhe djenë se za shumë, të djek. Një ndëshim të pisa e fundit të shpis, që është dhe majon e gjumit. Welcome. Ka gjithë shpia, kjo është pjesa më e madhe, dhe më në palidhje, mund t'ishtë që në saloni me i masi kjo, por dhoma e gjumit është më e madhja. Kemi arrëduar gjysëm, ka nevoj pra për dekore, por që pasha vazhë dhe i bëjmë qitha. Këtu kemi krevatin e hekuj, sepse ka e kishën qef për në krevat hekuj, nja shumë bukur, më përqenë. Kemi tapetin e madhë, shqiptar, se të nuk do të harëm kur që jemi shqiptar. Kemi dhuran nga mami domit. Kështë që shumë bukur e vendosim këtu, sepse është dhome madhe. Dhe
trusësh paket dhe shkon më shumë me paketën. Këtu kemi Madina Kumbë make-upin, cilë nga marrë në Amazon. Më gëm karike sepse ka thyrë domi. Ërthulur një ditë edhe u thyrë, por do blem tjetër. Nga kjo anë kemi dollapin, që ka rafix, kërë korositëm në internet ishte rafix me matësin që kemi këto, dhe delë shumë mirë në organizimin e dhomës, nuk ka, është me perde, që është shumë praktik, me varse gjitha. Këtë kemi bler në internet, gjitha kemi bler në internet. Vetëm disa gjëra kemi bler shumë fizikisht. Këtu është gjitarja, e cila është tek rruga, dhe më thënë me faqen nga rruga. Dhe duke qenë që është me faqen nga rruga, na duhet këto, të vendosim këta është si film që nuk duket shumë nga jashtë, sepse për ndryshe, çdo kush mund të shikojë në brenda. Në komentoni, a ju pëlqen shtëpia? O, gjithashtu kemi vendosur LED, sepse lampa nuk është mjaftueshme, por në komentoni në qofë se ju pëlqen shtëpia dhe turi, dhe shihemi tek video e radhës. See you!